joint decretine presidentit Republikës. Presidenti Republikës i epizodit Robert Ndrenika urdhrin nderi i kombit. Personalitetit shuar të kulturës kombëtare, artistit të madhë të dashur për publikun, i cili dha teatrit të kinemas shqiptare vlerat pa përsëritshme, me rolet që realizoi me mjeshtri, originalitet dhe me frymë thellësisht kombëtare, duke dhënë një herazi një kontribut të qëndrueshëm në shkollën shqiptare të aktrimit. Presidenti, më mirëtop. Natyrisht që është ditë e shënuar për mua. Ju faleminderit shumë, shumë ju faleminderit. Kam menduar këtë ditë dhe shumë mendime më kanë ardhur, megjithatë, a do t'i radhis mirë apo jo, do t'a tregojnë faktet e më poshtë. Në shkollë të mesme, me hartime kam qenë mirë, me gojë gjithmonë vinja një çikë më i paaftë, dhe kur hyra në shkollën e lartë, në profesionin e aktorit, kjo ana gojore, gojtaria si gjithmonë mbeti një shikë më mbrapa, sepse për vetë natyrën e interpretimit, që duhet të interpretosh tekstin e dikujt tjetër, ne u morëm më shumë me analiza, me thellimin në tekstin e autorit, po gjithmonë gojtaria mbeti një qik më mbrapa. Sot jam i qik i pa aftë para jush këtë shprehje, me gjithatë sepse gojtaria është një profesion, është një artë më vete, por unë nuk kam dashur dhe ai shumë kohët e fundit, për arsye se, si me thënë, të mbushësh mëndjen apo të azbrazësh mëndjen të tjerve, më duket një qik si imponim. Prandaj, nuk jam pishman që s'jam shumë i zoti në gojtari. Tani, jam i detyruar shumë ndaj spektatorëve, të cilët në marrëdhënien skenë sallë më kanë duar të rokitur, më kanë përshëndetur, më kanë uruar, apo edhe në marrëdhënien ekran sallë, gjithmonë më kanë përgëzuar edhe në rrugë, për më tepër. Së dyti prap i detyrohem edhe njëherë prap spektatorve, apo bashkozve të mi, të cilët më ndihmuan shumë duke më hapur, si të them, duke më hapur portën e shpirtit dhe psikologjisë së tyre, më ndihmuan shumë në krijimtarinë time. Do më thënë, unë nuk i kam njohur asë Vangjelin të prallë nga e kaluara, asë karrocierin e Ismail Qemalit, me që është dhe viti i 100 vjetorit të pavarësisë, se edhe unë mburre me karrocierin, se edhe ai që los Ismail Qemalin ka vendin e vetë, edhe Isa ka vendin e vetë, edhe Luj Gurakuqi gjithashtu, po edhe karrocieri ka vendin e vetë, prandaj mburre dhe me këtë krijimtari. Natyrisht mburëm edhe me prefektët edhe me nën prefektët, a kryetarët e bashkisë që kam interpretuar, njëkohësisht edhe me Malvolion e Shakespeare-it apo doktor Schusterin e Razmus, të cilët nuk i kam njohur, po gjithmonë jam mbështetur në psikologjin dhe në shpirtin e spektatorit dhe në edhe bashkëkohësve të mi. Së treti, Zoti Luarasi, Zoti Anagnosi, Zonja Vera Zheri, kolegë të nderuar, miq, kolegë të ri, ju jam shumë i detyruar nga jush. Më kini dhën frymëzim, më kini dhën jetë, më kini dhën shpirt. Pa juve nuk do të meritoja këtë ditë. Në jetën time kam pasur një dualizëm i disa artit të piktorit edhe
artit kolektiv të aktorit. E kur shpesher kur mërzitesha lakmoja artin e piktorit, që kishet bëtë me subjektin, me pikturën, me natyren, por sot e ndjej që arti kolektiv, kupton, ka shumë supremaci. Faleminderit shumë. Ju detyrohem shumë juve, Zoti Presidenti Republikës Bamirtok. Ju falenderoj shumë që më shkruajtët dhe ju falenderoj dhe për diçka tjetër që si që kam vërejtur në shumë raste juve si të them kini vlerësuar shumë ata njerëz që i kanë dhënë shoqërisë shumë më tepër se sa çfarë kanë përfituar prej saj. Ju falenderoj. Erdhi rrada të falenderoj atë që unë mora shpejtësinë fillestare, familjen time. I detyrojmë shumë kësaj familje. I detyrojmë shumë vajzave të mia, Elena, Diana, me gjithë familjet e tyre, me burrat e tyre, Sokol dhe Artan, me fëmijët e tyre, Petri edhe Ana, të cilën e kam këtu, të cilën e përshëndes dhe i them që e dua shumë. Ju falenderoj. Edhe së fundi në mbyllje, falenderoj sepse në Napoli na mësoi si të luftojmë për jetën edhe si të duam familjet. Falenderoj. Pata normal që të shpredhon në djenët e mija, spari si qytetar dhe pasaj si president, por në basë kësaj fjale ka që emocionuse, naturisht që gjithë dokument dhe gjithë ndërhyrje tjetër dhe ishe tepërt. Unë naturisht uroj nga zemra, dhe është e tepër gjithashtu që unë të bëj interpretimin e gjithçka që ti ke shprehur në jetë, Berti, por fakti që rrethohesh me miq kaq të mirë, të cilët janë prezent, pa përjashtim të gjithë njerëz shumë të shjuar, tregon që filozofia e qenurit njeri dhe artist, patjetër që është filozofia e bashkëpunimit në grup. Askush, sa do i madh, nuk realizohet i vetëm. Ju e thatë shumë bukur. Unë dhe doja që në kufirin e kohës që ka presidenti, dhe doja të vlerësoja të gjithë, pa përjashtim, se cili si mbas kontributit ti. Në rrasë do të futesh në problemet që ka ky institucion. Sigurisht që do të mirë kuptoni. Por, e kam bërë prezent edhe diku tjetër që mjaft gjëra që kanë bënë me hallet e institucionit për të ruajtur konfidencialitetin e zyrës dhe të institucionit, natyrisht do t'i mbaj për vetë. Juve sot merë një çmim të merituar. Të tjerë e kanë marrë këtë çmim. Të tjerë presin të marrin këtë çmim. Dhe historia këtyre çmimeve është thjesht vlerësimi i merituar dhe detyrimi moral institucionit, që nuk lidhet absolutisht me asnjë vlerë materiale. Ju nuk merrni asgjë.
Përveç se këti vlerësimi që në radhë parë, parë se dhe ja presidenti e ka dhënë publiku për ju, e ka dhënë kolegët për ju. Por do bëjt që është e mundur që deri në fund të këti mandati që është në skadencë, që po mbaron, të bëjt maksimumin tim për t'i dhënë artistëve minimalisht atë që ata e meritojnë. Këtë vlerësim moral. Pjesën tjetër, ata e kanë marrë nga njerëzit, e kanë marrë nga populli, pavarësisht kush vjen në karrike, pavarësisht kush lëviz, pavarësisht si janë rotacione politike. Në rast se dinamika e jetës politike është up and down, artistë si ty që janë me shumicë, njerëz të nderuar në këtë midis, i kanë në memorie të gjithë njerëzit dhe janë në memorie në jetë të jetëve. Sa kohë të jetoj memorie kombëtare. Unë edhe njëherë të falenderoj nga zemra, që na ke dhënë emocione të pashlyeshme. Jemi rritur me këto emocione, jemi pjekur me këto emocione, dhe sot jemi në gjendje që ta bëjmë këtë vlerësim edhe nga pikpamja profesionale, ndonëse nuk kemi pjesë e profesionit tuaj. Urimet më të mira, juve, në memorje edhe të bashkëshortes tuaj, atyre fëmijëve të mrekullueshëm që ke, dhe të gjithë tyre miqve që të shoqërojnë gjithmonë. Thank you.